Kryebashkiakja vihet në a.kuzë për shpërdorim detyre, Prokuroria e Beratit i kalon dosjen SPAK-ut. Një kallëzim penal ndaj kryetares së bashkisë Dimal, Juliana Mema, është regjistruar në 25 nëntor 2020 në Prokurorinë e Rrethit Qyqësor Berat. Ajo është akuzuar nga Petrit Baho, banor në fshatin Poshnjë, për shpërdorim detyre, shkatërim i pronës private, mashtrim dhe falsifikim. Prokuroria e Rrethit Berat për shkak të mos kompetencës e ka përcjell kallëzimin penal në SPAK, e cila i ka kaluar në kompetencë në datën 2/12/2020. Denoncimi është bërë nga 60-vjeçari Petrit Baho, i cili deklaron se i është shkatëruar prona nga fadrumat e bashkisë në 23 nëntor 2020 dhe pas kësaj bashkia i ka dhënë lejnë një tjetër qytetari të vijojë ndërtimet në pronën e tij.